Allahu Azze u Gjell pasi i të regoj melekve vlerën e Ademit, alihi salatu e selam, ju drejtu melekve duke i thënë, wa idh kulna lil melaiket is gjudu li Adem, dhe kur i tham melekve, us gjudu li Adem, birinin sejde Ademit, alihi salatu e selam, për kulluni Ademit, alihi salatu e selam, ju në shajt adhurimit, por në shajt të përshëndetjes dhe të respektit. Ata nuk i ranë sejgjde Ademit për me adhuru, ata i ranë sejgjde Ademit a.s. duke u bazun urdhrin që Allahu Azze u Gjell u adha atyre. Për këtë shkak, të gjithë për njëherë ranë sejgjde Ademit a.s. Ndërsa me ta ishte njëri që ishte me ta, Iblisi, por nuk ishte prej tyre. Do të thot, ishte me ta në shoqëri, por nuk ishte prej tyre. Do të thot, nuk ishte nga lloji i tyre, nuk ishte melek, po ishte nga lloji e gjendëve. Ai ngriti kokën edhe aba wastakbara. U bë mendje madh. U bë mendje madh dhe nuk i ron sejdë Ademit alayhis salam. Shkaku pse nuk i ron sejdë Ademit alayhis salam shpjegohet në vende të tjera në Kur'an. Ku Allahu Azza wa Jall tregon çfarë ka thon Iblisi. Ka thon a asjudu liman khalaqtahu tina? A mi ranë sejtë ati që e ki kriju nga balta? A mi ranë sejtë ati? Ana, khajrum minho, unë jëmë më i mirë se saj. Këtë fjalë, unë jëmë më i mirë se saj, kush e tha? Iblisi. Iblisi u bë mendje madhë dhe u tregu arrogant ndaj fjalës dhe urdhërit të Allahut Azza wa Jall dhe nuk pranoj që të binte në sejtë Ademit a.s. dhe të nënshtruhe urdhërit të Allahut Azza wa Jall dhe të ndëgjaj urdhrin Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu Azza wa Jall vazhdon dhe përmend se kjo mendjemallsi e Iblisit rezultoi që ai mu porzon dhe mu largon nga mëshira e Allahut Azza wa Jall dhe më qen deri në ditën e gjykimit prijes udhëheqës i të keqës.